Faleminderit zonja kryetare, kolegë deputet, zgjodha të them dy fjalë për këtë marrëveshje, e cila është një marrëveshje shumë e rëndësishme, e negociuar në një kohë rekord dhe fal besimit dhe mbështetjes edhe të gjithë deputetëve këtu, kalojmë këtë procedurë të përshpejtuar për të hyrë në fuqi më njëherë dhe për të vijuar më pas me ndërtimin e rreth 2000 banesave në zonën e Durrësit e prekur nga tërmeti 26 nëntorit. E thashë negociuar në kohë rekord sepse fondi i Abu Dhabit për zhvillim është një institucion financiar i cili e ka mbështetur Shqipërinë prej 7-8 vitesh në disa projekte të rëndësishme dhe duke qenë se të gjitha marrëveshjet kanë kaluar në parlament, e dim fare mirë se sa kohë është dashur, dhe ndërkohë që për marrëveshjen fjalë, procedurat janë kryer me shpejtësi dhe gjej rastin këtu në emër të gjithë deputetëve besoj që t'i shprehim falënderimet tona më të sinqerta palës emiratase, por në mënyrë të veçantë princit kurorës Muhammed bin Zayed bin Sultan Al Nahyan, i cili është një mik shumë i vyer i Shqipërisë. Emiratet e kanë treguar mbështetjen ndaj kombit shqiptar gjithmonë në momente tepër të vështira, kujtoi këtu krizën e luftës së Kosovë, aso kohë vetë princi kurorës Muhammed bin Zayed ishte një prej pilotëve që ulej për herë të parë në aeroportin ose sillte ndihmat për bashkomset tan kosovar të cilët ishin shpërngulur nga genocidi serb në Shqipëri dhe sot jemi në kushtet që përsëri pas një situate kaq të vështirë shkaktuar nga tërmeti 26 nëntorit miqt emiratas i gjendën në Shqipëri përmes saj marrëveshje. Dhe të gjendur në këtë kontekst diskutimi, dua që pikës pari të shpreh edhe njerëz vlerësimin tonë se procedurat dhe procesi i rindërtimit pas tërmetit 26 nëntorit kanë hecur në mënyrë të shkëlqyer e gjithë balta që mundohet hedhet për gjoja të ashtu quajtura të vonesa, nuk është as pak e vërtet, mjafton të hidhni sytë apo të googulloni në internet rastet të ngjashme të fatkeqësive që kanë ndodhur në botë, qoftë në Zelandën e Re, një vënd me nivelin më të lartë të zhvillimit ekonomik, por edhe të mirëqenjes, ku bëhen gati 9 vite nga tërmeti i rënë në një prej qyteteve të Zelandës Re, dhe ende, më shumë se gjysma e qytetit nuk është prekur ende për të rindërtuar, apo në Italinë Fqinje, në zonën e Lakuilës, ku përsëri numri i ndërtesave të pari konstruktuara shumë i madh. Nuk e them këtë për të shfaqsuar se nuk kemi për dhënë llogari as ndaj jush këtu, dhe as atyre që janë jashtë në opozita jashtë rrugore, por ajo që doja të thoja me shumë krenari si një prej deputetëve të shumicës parlamentare, shifrat e rindërtimit janë shifra që flasin vetë. Shqipëria e cila ka një ekonomi të pakrahasueshme me vendet që përmenda, ka vënë në dispozicion në buxhetin e vitit 2021 280 milion dollar për rindërtimin. Dhe nëse larg qoft nuk do të kishim rikuperuar ekonominë e vendit nga 2013-a e mbrapa, nuk do të kishim këto kapacitete ekonomike për t'u përgjigjur. Dhe shtuar këtu efikasitetin e gjithë antarëve të kabinetit qeveritar të përfshirë në procesin e negociatave për të mbyllur marrëveshjet që pasuan konferencën e donatorëve në 17 shkurt të këtij viti, ku Shqipëria siguroi rreth 1.15 miliard euro, por ajo që është e rëndësishme 300 milion nga këto ishin grande dhe pjesë e këtij grandi pastaj është edhe marrëveshja që votojmë sot me Emiratet. Tregon që jemi tërësisht në rrugën e durë, sepse i kemi qëndruar angazhimit ton për ditës së parë
për të garantuar që për gjitha familjet që jetojnë në zonat rurale të prekura nga tërmeti, procesi rindërtimit ka filluar, një pjesë e madhe kanë marrë çelësat në dorë për ndërtesat e shembura nga tërmeti, dhe ajo që është tjetër rëndësishme është për objektet shtetërore, qofshin shkolla apo spitale, të gjitha procedurat janë zhvilluar. Kam parë sot me keqardhje një spot të Partisë Demokratike për çështjen e spitalit të Laçit. Gënjen, dhe nuk e kam për pik turpit, gënjen, sepse ditën që arritën të bëjnë politik me numrin dhe vdekurve, ajo parti e ka humbur busullën në marrëdhënien me qytetarët shqiptar. Kur shqiptari nuk e ka për zakon të bëj politik me të vdekurit? Shqiptari e ka për zakon që edhe kundërshtarit t'i gjendesh në kohë fatkesie. Por Partia Demokratike e ka humbur këto vlera njerëzore e këto vlera humane. Ajo që ka ndodhur dhe po ndodh me spitalin e zonës Kurbinit, pra me spitalin bashkiak të Laçit, është procedura zhvilluar, shteti shqiptar ka gjetur fondin, shteti shqiptar ka kryer procedurën, sigurisht është një procedurë që përfshin edhe institucione ndërkombëtare financuese, sepse me sa jam informuar, është edhe banka botërore e përfshirë në atë proces, dhe fakti që qeveria ka siguruar fondin, ka negociuar marrëveshjen për ta financuar, dhe pa dyshim, spitali do të fillojë dhe kryeministri Rama i qëndron angazhimit vetë që në pranverën e vitit 2021, atëherë kur politika e mbrapsht e këtyre politikanëve që për turpin e tyre mundohen të bëjnë politik me vdekjen, do të marri përgjigjen përfundimtare. Duke qenë se më tepruan pak minuta, spari duhet të them dy fjalë për dekretin për kthimin e ligjit për policinë e shtetit, duhet të rithem diçka që jam thënë para disa javësh kuvendit Shqipëris. Ligji për policinë e shtetit është diskutuar për një kohë shumë gjatë në kuvendin e Shqipërisë, ka marrë disa muaj në kuvendin e Shqipërisë, është diskutuar me institucionet e tjera që përfshin ose janë pjesë e punës përbashkët me policinë e shtetit, sigurisht është prokuroria e përgjithshme, sigurisht janë institucionet e tjera, dhe gjej rastin të ta falenderoj ministrin e Brendshëm për korrektesën që ka treguar në marrëdhënien me kuvendin dhe në marrëdhënien me institucionet e tjera në dobi të formulimeve të duhura që të shojnë përpara rolin shumë të rëndësishëm të policisë shtetit. Të gjitha përpjekjet që në krye të cilave tashmë është vënë Ilir Meta, presidenti i Republikës që për turpin e tij natën takohet me ish polic apo polic të larguar nga policia e shtetit ish policët për shkak të përfshirjes në veprimtari kriminale dhe ditën gjoja shqetësohet për ligjën e policisë së shtetit, sot me votën e këtij kuvendi merr përgjigjen që ne kemi ndërtuar një polici shteti tërësisht të depolizuar, kemi rezultatet më të mira të policisë së shtetit në gjithë këto 30 vite sot që flasim, dhe ajo që është e rëndësishme është që presidenti i Republikës duhet heqë dorë nga të bërit politik me dekretet presidenciale. Çdo lloj vonese, edhe në këtë ligj të policisë së shtetit, të shkaktuara nga tekat e presidentit, nuk i bëjnë mirë punës policisë së shtetit. Dhe ajo që është më rëndësishme, nuk i shkon dhe ndoshta është e patolerueshme që kryetari i shtetit të etiketoj apo të sulmoj policinë e shtetit. Policia e shtetit është garant i zbatimit ligjit. Dhe me qenë se jemi të dekretet e presidentit, është e pa tolerushme, është e pa pranushme Ilir Meta që të vënosh ligjin për buxhetin e shtetit. Ligji për buxhetin e shtetit është miratuar nga ky kuvend, buxheti i shtetit është shpreha më kuptimplot e vullnetit shumicës qeverisë dhe presidenti i Republikës për turpin e tij vazhdon të mbaj peng dekretimin e buxhetit të shtetit. Dhe duke vonuar buxhetin e shtetit, ka vonuar qeverinë dhe institucionet e tjera të jenë gati për blerjen e vaksinës apo për programimin në kohë të gjithë nevojat tjera që ka shteti në përballje me pandeminë. Ilir Meta për turpin e tij vonon buxhetin e shtetit duke vonuar përgatitjet që duhet bëjë qeveria për përballjen me pandeminë e shkaktuar nga COVID-19. Dhe e fundit, ne kemi koleg
që e kanë kaluar, kemi dhe gje rastin të ndaj me ju lajmin e mirë që kolegu ynë Andi Përmeti e fitoi këtë betejë. Faleminderit.